Zemërimi është një ndjenjë e cila e kaplon shpesh njeriu dhe kjo ndodh për shkaqe të ndryshme, por sekreti qëndron te mënyra se si ne arrijm të kontrollojmë veten. Të gjithë përballemi me provokime të cilat janë test për njeriu për t'u vetë përmbajtur dhe për të mos rënë në grackën e tjetrit. Si t'ja bëjmë me zemrimin ton, si t'ja bëjmë me karakterin ton atëherë kur na akuzojnë me pa të drejtë, atëherë kur na ofendojnë me pa të drejtë, atëherë kur kemi të bëjmë me një klasë njerëzish, kur kemi të bëjmë me një grup njerëzish të cilët nuk është se janë të gatshëm të bashkëbisedojnë me ne. E para është që duhet të falenderojmë Allahun xhaleshanuhu sa herë që ne apo vëllezërit si ne akuzohen, sidomos në mënyrë të padrejtë, sidomos për shkak të besimit tyre, sidomos për shkak të fesë të tyre, sepse do të thotë që Allahu xhaleshanuhu Zoti të ka zgjedhur që ti të përshkruash një rrugë, të ecësh nëpër një rrugë tek e cila ka ecë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sepse po të shohim jetën e profetit, jetën e profetëve të tjerë, jetën e sahabive, gjithmonë kanë vuajtur nga kjo, gjithmonë janë akuzuar edhe janë sharë me pa të drejtë, sepse kanë ecur në rrugën që ishte e drejtë. Pra, këtu edhe ne duhet ta marrim edhe ta trajtojmë edhe të flasim për zemrimin ton, fillimisht duke falendëruar Allahun xhaleshanuhu që na ka bërë, që na ka zgjedhur neve të jemi në rrugë të drejtë. Edhe në fushën time si psikologe e studioj shumë shpesh dhe bëj një studim të thelluar për këtë ndjenjë. Dhe faktikisht lidhet shumë edhe me muajin e Ramazanit, sepse vetë muaji i Ramazanit është një muaj ushtrimi për të menaxhuar, për të përballuar zemrimin edhe qoftë edhe për të mos u zemruar fare. Mirë, po kjo nuk është një gjë që arrihet me një Ramazan, arrihet edhe me 11 muajt mëtej, edhe me Ramazane të ndryshme vit pas viti, dhe ka shumë persona që duhet të bëjnë një struggle shumë të madh, domethënë një sforcë shumë të madhe për të kuptuar zemrimin e tyre dhe për ta përballuar dhe menaxhuar ata. Në jetën tonë të përditshme, përballemi me sfida të ndryshme dhe njerëz të ndryshëm. Të gjitha këto sprovojnë vetëpërmbajtjen tonë. Besimtari musliman duhet të karakterizohet nga mirësia, butësia dhe mbi të gjitha urtësia, sikurse thotë dhe Allah Azza wa Jall në Kuranin famlar, besimtarëve tonë të zgjedhur ne kemi dhuruar urtësi. Besimtari gjithmonë në marrëdhënie me njerëzit, po në radh të parë me veten dhe respektin që ka për të, duhet të karakterizohet gjithmonë nga gjykimi i gjërave me anë të arsyes dhe jo emocioneve. Por, kur akuzohemi me pa të drejtë, është e vështirë ta kontrollojmë zemrimin shpesh herë. Për këtë arsye, i kujtoj vetes vazhdimisht premtimin që kush e lë polemikën, edhe kur është në të drejtë, ka një shtëpi në xhenet. Po si mundemi ta kontrollojmë zemrimin? Në një ajet kuranor, Allahu e lidh kontrollin e zemrimit me faljen e gjunaheve, futjen në xhenet dhe devotshmërinë. Andaj, nga kjo e kuptojmë qartë se sa e lartëson Allahu besimtarin kur e kryen këtë veprim. Besimtari nuk i ka hije të merret me veprime të vogla. Islami na mëson që të falim, sepse jemi krijuar nga një Zot i cili është falës dhe e don faljen. Sepse ne e dim nga mesazhi profetik që më i miri ndër ne është ai që është më i miri me familjen e tij. Dhe për këtë arsye ky menaxhim zemrimi nuk duhet të jetë vetëm për njerëzit jashtë shtëpisë tonë, por duhet fillojë me njerëzit brenda shtëpisë tonë dhe ne duhet të jemi të mirë, dashur e të sjellshëm me të gjithë. Jeta është çdo ditë një sprovë dhe sfida e njeriut është të mos humbas durimin e të gjykojë me arsye dhe jo me emocion. Të edukosh veten me durim, zemërbutësi dhe falje është një çështje thelbësore, pasi njeriu ka mundësi ta ushtrojë veten derisa t'ia arrijë dhe të bëhet i urtë. Zemrimi lidhet shumë edhe me durimin. Dhe të kalisësh veten për të mos u zemëruar, normalisht që duhet të kesh një durim shumë të madh. Ashtu siç është e vështirë që të mos zemërohesh, ashtu është e vështirë edhe të kesh durim. Mirë, por durimi ka një shpërblim shumë të madh. I është dashur vite njerëzve për ta edukuar veten me sjellje të mira, me sjellje pozitive dhe gjithashtu për të qenë një model në familje, në shoqëri, në komunitet, në shkollë dhe kudo. E dyta këshill që kam kur ndihemi që jemi të zemëruar dhe nuk po e kontrollojmë dot veten, është që të na vijë keq, të jemi të dhimbshur edhe me dashamirësi të mendojmë për ata të cilët po na akuzojnë edhe po na shajnë me pa të drejtë. Gjatë gjithë historisë, në fakt, njerëzit më të nderuar, njerëzit më të zgjedhur nga ana e Zotit, nga ana e Allahut, janë përballur pikërisht me ofendime, me shpifje, me sharje të kësaj natyre. Merrni as më shumë e as më pak për shembull se sa nënën e profetit Isa, Mariamen alayha salam.
të cilën e akuzuan me diçka që ju e dini shumë mirë, me diçka shumë të ullët, dhe ajo nuk fliste, nuk i kundërshtoi, nuk u zemërua, nuk hapi konflikt, por ndoqi udhëzimet e Allahut xhaleshanuhu pik për pike pa lejuar zemëratën e saj që të shkaktonte një përçarje më të madhe. Shembujt dhe shpërblimet na shërbejnë më shumë atëherë kur jemi të qetë, sepse mund të meditojmë mbi to dhe të marrim mësime. Megjithatë, atëherë kur jemi të zemëruar dhe gjykimi na është tërësuar, shpeshherë këto mësime nuk na kujtohen. Për këtë arsye, është shumë e rëndësishme që të bëjmë pjesë të jetës tonë praktika dhe teknika që na mundsojnë ta kontrollojmë zemërimin. Dhe një nga këto teknika që unë dua të përmend sot është heshtja. Heshtja atëherë kur jemi të zemëruar është një teknikë që rekomandohet edhe në psikologji, por gjithashtu edhe profeti ynë na e ka rekomanduar këtë. Dhe në një mesazh profetik thuhet, nëse je i zemëruar, hesht. Me heshtjen ruhet gjuha, koha, zemra dhe gjithashtu heshtja na mundson të mos themi fjalë të cilat mund të dëmtojnë marrëdhënie që me shumë mund i kemi ngritur. Në jetën tonë të përditshme, përballemi me sfida të ndryshme, të cilat sprovojnë dhe testojnë vetëpërmbajtjen tonë. Allahu Azza wa Jall na urdhëron në Kuranin famëlar për të qenë të durueshëm. Një nga vlerat më të mëdha dhe virtytet që Allahu Azza wa Jall i dhuron besimtarëve është edhe urtësia. Ndaj Allahu Azza wa Jall thot në Kuranin famëlar, besimtarëve tonë të zgjedhur ne kemi dhuruar urtësi. Besimtarët duhet të karakterizohen pikërisht nga kjo urtësi, të cilën na reflekton me shembullin nga jeta e tij profeti alayhi salatu wassalam. Dhe kjo do të thotë që në çdo gjë tonën, në çdo aktivitet tonin, dhe çka është më rëndësishmja në marrëdhënie me njerëzit, kur paraqitemi me sfida të ndryshme, me zënka, me hidhrime, me nervozizëm, atëherë besimtari duhet gjithmonë që të përdori arsyen mbi emocionet, duke mbajtur në mendjen e tyre gjithmonë urdhëresat dhe këshillat e Allahut Azza wa Jall në Kuranin famëlar, të tilla si Allahu është me durimtarët, Allahu i don durimtarët, Allahu do t'i shpërblej durimtarët me xhenetet e tij të larta. Gjithmonë në marrëdhënie me njerëzit, në komunikimet me të, edhe pse ndonjëherë në ndonjë debat të ndryshëm, ne mund të kemi të drejtë dhe ai tjetri po ngul këmbë në gabimin e tij. Pikërisht duke paralelizuar këtë mendim me faktin që Allahu Azza wa Jall është me mua që po duroj, është me mua që po e shtyp zemërimin tim, është me mua që po e mëshiroj atë dhe pse ka gabim për hir të Zotit Dhul Xhelal, për ta këshilluar e ndoshta për të bërë sebeb që ai të përmirësohet dhe shoqëria mos të përçahet. Të gjitha këto karakteristika dhe ky moral i lartë nxit në shoqëri vlera të mëdha, virtyte të mëdha, të cilat e çojnë shoqërinë përpara dhe bëjnë që ata të zhvillohen vazhdimisht dhe të afrohen më tepër me Allahun Dhul Xhelal, dhe kjo shoqëri të jetë një shoqëri më e mirë dhe më e shëndetshme për gjithë. Shpesh ne mund të jemi me kolegë, shpesh ne mund të jemi me persona jashtë familjes tonë, ku nuk kemi një ambient të sigurt ku të shprehemi ashtu siç duam ne. Por sigurisht ka raste që ne jemi në kulmin e zemërimit tonë, mund të jemi në kulmin e padurimit tonë. Por nganjëherë një buzëqeshje, nganjëherë një përmbajtje e këtyre nervave, këtij zemërimi do të na ndihmonte jashtë mase në përmirësimin e marrëdhënieve me të tjerët dhe gjithashtu, për mendimin tim, durimi, përmbajtja e zemërimit, sjellja e mirë shpëtojnë jetë. Ne zemërimin mund ta frenojmë duke njohur veten tonë, duke njohur dobësitë tona, duke njohur pikat e forta tona, duke njohur botën tonë emocionale, botën tonë mendore. Dhe sigurisht duke pasur një edukat sjellje për të mos promovuar sjelljet e këqija, për të mos promovuar sjellje negative. Sigurisht mund ta ndihmojmë veten tonë nëpërmjet butësisë, mund ta ndihmojmë veten tonë nëpërmjet heshtjes, mund ta ndihmojmë veten tonë nëpërmjet durimit që ne cillemi sa më mirë me të tjerët dhe të jemi një model paqe dhe qetësie për gjithë. Njohja e vetes është edhe elementi kyç në frenimin e zemërimit. Pasi nëse do ta njohim veten tonë sa më mirë, atëherë do të mund ta kontrollojmë atë, do të mund të qëndrojmë larg caqeve që na bëjnë të dalim nga vetja dhe të bien pre e zemërimit, dhe zemërimi nuk dëmton askënd më shumë se sa personin që e ka atë. Sepse në fakt, kur mbajmë inat me dikë, kur mbajmë urrejtje për dikë, kur mbajmë mlef për dikë, personi që dëmtohet më shumë e para shpirtërisht patjetër, emocionalisht patjetër, është pikërisht ai që mban mlef, ai që mban urrejtje, por edhe fizikisht shkenca sot ka vërtetuar që një njeri kur jeton me ndjenja negative në brendësinë e tij, në zemrën e tij, herët e avon do të ndikojë patjetër në shëndetin e tij mendor. Kjo do të sjellë dëme më shumë për vetë atë person, qoftë nga ana emocionale, qoftë nga ana më tej edhe fizike.
Një person i maturuar e adreson zemrimin në mënyrën më të mirë duke njohur veten dhe duke pasuar gjitha veprimet pozitive që i promovon feja jonë. Dhe gjithmonë gjithashtu edhe argjërimi është një kushtim i rëndësishëm i cili e ndihmon personin që të përmirësojë çdo gjë, çdo aspekt, çdo gjë të jetës së tij. Ka raste që ne kemi shumë të vështirë të largojmë të gjitha cepat e zemrimit, por nganjëherë vjen në ndihmë falja, e cila është një rrugë nganjëherë duket e shkurtër, por duket është një zgjidhje jashtëzakonshme dhe është një zgjidhje shumë e mirë e cila të shqetëson shpirtin, emocionet, edhe të jep të gjithë energjinë pozitive për të marrë me të gjithë njerëzit përreth nesh. Një formë se si ne mund ta frenojmë zemërimin është pikërisht duke u fokusuar tek gjërat pozitive që ka ai tjetri. Sikur se thot dhe profeti alayhis salatu wassalam, mbani besën e vjetër. Kjo do të thotë që ne në marrëdhënie me njerëzit nuk duhet fokusohemi tek gjëra të vogla, të cilat ndoshta janë momentale dhe emocionale, mbi arsyen, por gjithmonë duhet fokusohemi tek ato gjëra të cilat e çuan marrëdhënien tonë deri në shoqëri, deri në afrimitet, dhe gjithmonë duhet i shërbejmë këtij afrimiteti me butësi dhe mëshirë, pikërisht nga morali i lartë që mësojmë nga profeti jon i dashur alayhis salatu wassalam. Allahu subhanahu wa taala përmend në Kur'anin famëlar që një person gaboi 99 herë dhe Allahu azza wa jall për një të mirë që ai veproi, ja fshiu të gjithë veprat e gabuara. Ndërsa me njerëzit na bëjnë 99 të mira, dhe për një gjë e cila është jo e hishme dhe jo e këndshme për ne, të gjitha këto 99 të mira ne i harrojmë. Pikërisht kjo është ajo karakteristikë e cila besimtarin gjithmonë e lë alert për qenë i mëshirshëm, i durueshëm dhe i vetëpërmbajtur, duke menduar gjërat pozitive ndaj tjetrit dhe duke u munduar vazhdimisht që këto gjëra pozitive mos t'i harroj, por t'i ushqej dhe t'i vazhdoj ata në mënyrë që kjo shoqëri të jetë një shoqëri më e mirë për të gjithë. Të mos zamërohesh në familje ose të përmbash zemrimin, do të ishte sot një zgjidhje shumë e shëndetshme për shoqërinë tonë shqiptare, ku është e prekur nga dhuna, nga format e krimeve dhe nga gjërat për shkak të zemrimit. Dhe edukimi i adoleshentëve dhe edukimi i fëmijëve në njohjen dhe në menaxhimin e zemrimit do të ishte një prosperitet shumë i madh për shoqërinë tonë shqiptare, e ku ka më mirë se të ndihmojë feja islame për këtë gjë. Në vend që karshit çdo sulmi të padrejtë, karshit çdo kritike, karshit çdo ofendimi të mundohemi dhe t'ju akthejmë të tjerëve me të njëjtën monedhë, ne si besimtar, si përfaqësues të një mesazhi unik, të një mesazhi sublim nga Zoti për krijesat e Tij, duhet të mësohemi, të stërvisim veten, që të qëndrojmë lart tyre, ta fisnikërojmë veten tonë duke mos ju përgjigjur të tjerëve me të njëjtën monedhë, sepse e para kjo do të binte në kundërshtim me atë që thamë në fillim se duhet na vijë keq për ata të cilët na akuzojnë me pa të drejtë, për ata të cilët na hyjnë në hak, sepse ata po marrin gjunahe për veten e tyre, po bëjnë mëkat për veten e tyre dhe ne duhet të reagohemi të dëmshur me ta. Dhe e dyta, ne nuk duhet ta zbresim veten tonë në një nivel për të cilin po na vjen keq, pra duhet ta mbajmë veten tonë lart në një pozicion fisnik dhe në një pozicion që rrezaton vetëm mirësi dhe mëshuri dhe dashuri për të tjerët. Nga mesazhet më të dobishme për përmirësimin e shoqërisë dhe mbarvajtjen e saj, gjithashtu edhe për përmirësimin e marrëdhënies njerëzore, është edhe nëse nuk ke turp, bëj ç'të duash. Ky mesazh profetik që është përcjell profet pas profeti, ne duhet ta implementojmë në shoqërinë tonë edhe sot. Në marrëdhënie me njerëzit në tërësi, edhe nëse shikojmë se tjetri e ka gabim dhe ti ke të drejtë. Tjetri të drejtohet në një formë jo të hishme dhe të këndshme, në një formë që nuk i ka hije njerëzve të fishëm. Çfarë duhet bësh? Duhet kujtosh këtë mesazh profetik të madh dhe të mos e lejosh veten tënde që të biesh në të njëjtin nivel. Mos harro, gjithmonë përdor arsyen mbi emocionet. Vetëpërmbajtja, duke treguar atë me tolerancë, mëshirë edhe bujarinë ndaj tjetrit, kjo nuk do të thotë që ti je njeri i dobët, apo je i ulët. Absolutisht, kjo të ngren ty dhe të shton fisnikërinë. Zemërimi frenohet përmes fisnikërisë dhe lartësimit mbi vogëlsirat, dhe virtyti më i mirë është falja kur ke mundësi të hakmerresh. Ne duhet të ushtrojmë veten në mënyrë praktike për t'u vetëpërmbajtur, për ta kthyer të keqen në të mirë, dhe nëse nuk e bëjmë këtë, të paktën të falim dhe të heqim dorë nga hakmarrja. Një moment zemrimi mund të sjellë me të vërtetë shumë pasoja, por edhe personi më i papërgatitur për sa i përket zemrimit
mund ta menaxhoj ata. Feja jonë e bukur islame thotë që edhe me atë që sillet shumë keq me ty, është mirë që ti të sillesh mirë me ta. Prandaj, dua t'ju bëj thirrje që zemrën ta ushqejmë gjithmonë me pozitivitet, ta ushqejmë gjithmonë me dashuri, me dëmshuri, me mëshirë, me vëlladashuri për të tjerët. Ta zbrazim zemrën tonë, sidomos në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, i cili është mundësia më e mirë që zemrën ta kemi sa më të pastër, ta paraqesim sa më të pastër përpara krijuesit fuqiplot Allahu xhaleshanu. Zemrimi zgjat një moment, por mund të dëmtoj atë që me shumë mund e kemi ngritur e për shumë kohë. Andaj, le të shënoj ky Ramazan kohën e fillimit të ndryshimit brenda nesh dhe në sjelljen tonë.